Esenca e këtyre mësimeve është neve të afrohemi më afër Allahu xhallahu ala. Ta njohmi Allahun te bareke ve teala. Kush është Allahu subhanahu ve teala? Nuk ka çmim më të madh, siç ka thënë Ibn Qayyim el-Jauziyja Allahu mëshiroft, se nuk ka nimet më të madh për neve se Allahu na ka kallzu kush është ai. S'ka nimet më të madh. Kjo nimeti më i madh. Cila nimeti më i madh? Që në Kur'an na ka zbrit neve cilësitë e veta. Unë jam mëshirues. Unë jam mëshirbërës. Unë jam Allahu në surë al-Fatiha. Unë jam el-Rab kujdesari juve. Unë jam el-Rab Allahu Gjelle Wale Ar-Rahman. Njeri ju me këto cilësi e ndërton jetën e tina. Rab ka kujdestar e para. Aj e ka kriju dhe kujdeset për ta. E dyta, cila është mëshirues. Allahu Gjellalek e mëshiron kresën, zdan me dënue, nuk dan me dënue Allahu Tebareke wa Teala. Wa ma kana rabbuke bi dhallamin lil abid. Allahu nuk dan asë i ban zulum robit të vetë, asë një herës i ban zulum, po vetë njëri ju i ban zulum vetë vetës të tina. Allahu Tebareke wa Teala dan me mëshiru e kresën, po a i futët në zjarë me veprat e tina. Gjeza e mbi ma kun të më ta amelun. Kjo shpërblim banorve të zjarët i thuhet, ma kun të më ta amelun. Qish e kini vepru që? Tu e kini vepra e juve. Andaj subhanallah ditën e gjikimit, kur kush thot e zot ma ki bo zulum? Asnihar. Banorët e gjenet e thojnë, elhamdulillahi ledhi hedana li hadha, wa ma kunna li nehtedje leula en hedana Allah. Banorët e gjenet e thojnë, alhamdulillah që Allahu në ka udhzu në islam dhe në ka po banor të gjennetit. Dhe mësme në pas udhzu Allahu, Allahu tja përkacoj nimetin dhe begatien. Nuk ishmi udhzu e, mësme në pas udhzu Allahu. Kjo është shumë rëndësi, me diti se Allahu të ka udhzu. Dërsa banor të gjennemit, qka thojnë? A thojnë o Zot në bo në zulum? Jo. Wallahi, Rabbina ma kun në mushrikin. O Zot, valla se në konë mushrik e para. Të ullë kokën. Rabbena e khrijna minha. O Zot, nxjerrna edhe një herë, na jep edhe një shans. Qala rabbi irji'un. Thot, o Zot, kthem edhe një herë. Një herë vetëm. Pse? Se kupton se faja e këtina, jo i atij. Allahu xhallala e don arsyen dhe e ka ngrit argumentin. Emrat duhet me lanë gjurmë tek na. Emrat e Allahut te bareke ve teala dhe mos me jetu jetën anarki. Ky univers e përmendëm më herët atje që ka çelësa. Ka ligje me të cilat funksionon. Neve Allah në e ka të regu këta. Nëse i morna këto qelësa dhe e harmonizojna dhe e jetojna jetën përputhje me këto ligje, jeta bëhet ashtu si gjënë Allahu te bareke ve teala. Si gjënë Allahu gjelle gjelaluhu.